Tashmë banorët e Kodërkamzës kanë një çerdhe të re për të vegjëlit e tyre. Në ditën e lumturimit të Nën Terezës, kryetari Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj zgjodhi pikërisht këtë zonë të qytetit për të përuruar ambientet e reja të çerdhes numër 59 ose e njohur ndryshe si Kësul Kuqa në Kodërkamës. Rikonstruksioni tërësori së cilës u bë i mundur falënismës adoptoi një çerdhe e shpallur nga Bashkia e Tiranës në fund të muajit gusht. Velia i ka theksuar më tej se nuk ka simbolik më të mirë në ditën e lumturimit të Nën Terezës sesa përurimi i kësaj çerdheje, e cila vjen si kontribut i solidaritetit të shoqërisë. E gjithë iniciativa adoptoi një çerdhe përkon gjithashtu edhe me këtë javë të solidaritetit, ku duam të përkujtojmë kujtimin e Nën Terezës dhe ditën e Nën Terezës, jo me fjalime, por me vepra konkrete në komunitet. Ndaj dhe besoj që të gjithë ata që kontribuan tregojnë që ne jemi pasardhës të shenjtorës, jo me fjalë, po me vepra konkrete. Ndërsa e ka cilësuar nismën adoptoi një çerdhe si të suksesshme, kryebashkiaku Veliaj njoftoi se ajo do të vijojë edhe për rikonstruktimin e objekteve të tjera si kopshte dhe shkolla. Duhet ju informoj që në këtë fazë thuajse kemi përfunduar me të 30 çerdhet, 31 çerdhet e qytetit Tiranës, po fillojmë një operacion ngjashëm me kopshtet edhe me shkollat për të siguruar që u japim prioritet fëmijëve, qytetarëve më të vegjël të Tiranës, dhe për të filluar një risi edhe në menaxhimin e qytetit, ku mendojmë për gjeneratën tjetër dhe jo për zgjedhjet e tjera.